nga ungji lishejt si pas Lukës. Në të gjashtin muaj, hyje dërgoj Angelin Gabriel në një qytet të Galiles që quhet Nazaret, të një virgjër që ishte fejuar me një njëri që quhe Josef, prej fisit të Davidit. Virgjëra quhej Mari. Angeli hyri te Kajo dhe i tha, të falem o hir plote, Zoti me ty. Kjo fjalë e shqetësoi Marin dhe zuri të mendoj, çdo të thot kjo përshëndetje. Por, Angeli i tha, mos ki friko Mari, sepse ke gjetur hir para hyjet. Ja, do të mbetësh ta zën, e do të nxjerrësh në dritë një djalë, e nxitja emrin Jezus. Ky do të jetë i madh dhe do të quhet biri hyjit e i të lartë. Zoti hyj do t'ja jap fronin e Davidit, atit të ti. Ai do të mbretëroj për gjithmonë mbi shtëpinë e Jakobit, dhe mbretëria e ti s'do të ketë mbarim. Atëherë Maria i tha Angelit, si do të mund të ndodhë kjo ndërsa unë jam virgjër? Angeli u përgjigj, shpirti shenjtë do të zbres në ty e fuqia e hyjit të tetë lartë do të të mbuloj me hijen e vetë. Prandaj, ky fëmij do të jetë i shenjtë, biri i hyjit. Dhe ja, Elizabeta, kushërira jote, edhe ajo në pleqërinë e saj, pret t'i lindë djali. Ajo që mbahet beronjë, është në të gjashtin muaj. Vërtet, s'ka gjë të pamundshme për hyjin. Atëherë Maria tha, unë jam shërbëtorja e Zotit, më ndodhë si që the ti. Atëherë Angelu largua prej pranisë së saj.
nga Ungjilli shenjtë sipas Lukës. Në të gjashtin muaj, hyje dërgoj engjullin Gabriel në një qytet të Galiles që quhet Nazaret, të një virgjër që ishte fejuar me një njëri që quhe Jozef, prej fisit të Davidit. Virgjëra quhej Mari. Engjulli hyri tek ajo dhe i tha, të falem o hirplote, Zoti me ty. Kjo fjalë e shqetësoi Marin dhe zuri të mendoj, çdo të thot kjo përshëndetje. Por, engjulli i tha, mos ki friko Mari, sepse ke gjetur hir para hyjet. Ja, do të mbetësh ta zën, e do të nxjerrësh në dritë një djalë, e ngjitja emrin Jezus. Ky do të jetë i madh dhe do të quhet biri i hyjit të lartë. Zoti hyj do t'ja jap fronin e Davidit, atit të ti. Ai do të mbretëroj për gjithmonë mbi shtëpinë e Jakobit dhe mbretëria e ti s'do të ketë mbarim. Atëherë Maria i tha engjëllit, si do të mund të ndodhë kjo ndërsa unë jam virgjër? Engjëlli u përgjigj, shpirti shenjt do të zbres në ty e fuqia e hyjit të tetë lartë do të të mbuloj me hijen e vetë. Prandaj, ky fëmijë do të jetë i shenjtë, biri i hyjit. Dhe ja, Elizabeta, kushërira jote, edhe ajo në pleqërinë e saj, pret t'i lindë djali. Ajo që mbahet beronjë, është në të gjashtin muaj. Vërtet, s'ka gjë të pamundshme për hyjin. Atëherë Maria tha, unë jam shërbëtorja e Zotit, më ndodhë si që the ti. Atëherë engjëllu largua prej pranisë së saj. Unë si Maria kam ardhë me një qëllim në këtë botë. Ky qëllim nuk do të dëftohet në mënyrë dramatike si që është dëftuar Maris, për shkak të të qenurit të papërlyer të pamëkatshmërisë së saj, ajo e ka dëgjuar fjalën e Zotit shumë më qartë. E ka dëgjuar fjalën më qartë edhe për shkak të heshtjes, nuk ka pasur zhurmë që do të ambyste. Shpesh kam frikë nga zbrazdia, errësira, heshtja në mua. Dhe pikrisht aty jeton dhe vepron shpirti i shenjtë, edhe në qoftë se lutja me duket e thatë, e pa ushqyeshme. O Zot, më ndihmo që të zhytem në heshtjen e zemrës ime, që të takoj atje,